سيدنا الدعوة تسليم الدين نور في النبي صلى الله عليه وسلم سنوات تنتشر في أندرا بردوان شنا فاي الماضي من الشامي الله عز وجل تيب شن ديرت بريد الأرمنية فنبي دت شبيبم يدي أيد القرآن الفبرار شكار تقول الذين ما زبريت من القرآن الفبرار ده منير ده متود ده بيت الصعب Thot Allahu Zhejeshanu në Kurani e Famëlar Elladhina juminu në bil gajb Ata të cilët besuan në gajb, në fshetësi Në fshetësi që është besimin Allahu Zhejeshanu I cili është i fshetë dhe nuk shihet e nuk prekët Por besimtarët musliman e besojnë atë sikur se ai ekziston. Në bazë të gjitha argumenteve që ne i shohim dhe i mendojmë apo i logjikojmë, ne përsëri e besojmë atë se ai është Allahu xhënëshan. Elladhina yu'minuna bil ghaib. Ata që besojnë në fshehtësinë, besojnë në melaiket e Allahut që i ka krijuar, edhe pse ne nuk i shohim, nuk i prekim, por neve Si besimtar musliman ju besojmë atyre. Njëkohësisht besojmë edhe në shumë fshehtësi të tjera që Islami neve na ka rekomanduar dhe ne i pranojmë ato të gjitha. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Thotë Allahu xhaneshanuhu edhe prej asaj që ata fitojnë prej rëzkut që ne ua kemi caktuar atyre, ata nga ajo pasurin dajnë dhe shpërndajnë për ata të që kanë nevojë. Nga furnizimi i tire, vëmi marë zakënahu, dhe nga ajo që ne i furnizojmë, ju në fikun, ata shpërndajnë për jetë Allahu, që lëshanu. Dhe ajo të tjetër është, o e ledine ju minun e bima unë zile i lejike, dhe ata të që të besojnë atë që është shpadur në ti, që është Kurani familar, që është shpadur Muhammedit alayhis salam, dhe ne e besojmë atë se është shpadur me Allahut nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Walladhina yu'minuna bima anzalna ilayka wama walladhina yu'minuna ilayka bima anzalna wama anzalna min qabl. Wama anzalna min qabl. Përveç asaj që është shpallur ki Kur'an familar te Muhamedi alayhis salam dhe ne besuam atë, besojmë edhe në librat e tjerë të cilët janë shpallur para Muhamedit alayhis salam deri te Isa, Musa, Davudi dhe fletushka të tjera te Ibrahimi, Ademi alayhis salam. Të gjitha këta ne ju besojmë dhe as pak nuk luhatemi në te. Muhamedi ka pliko bil ahireti hum yuqinun. Wa bil ahireti hum janë të qëndrushëm në ahiretin e tyre. Domethënë besojnë se ka një ditë që do t'i kthehet Allahu xhaneshanu dhe në varr do të ketë një jetë të veçantë që besimtari musliman duhet ta takojë apo ta kalojë atë. Pastaj ahireti ka për qëllim ditën kur dalim përpara Allahut, mahsherit dhe të fitojmë xhenetin e Allahut xhaneshanu. Dhe sot i naruar nga gjehennemet që i ka kryuar Allahu xhaneshanu. Këta besimtarë që i ceka pak më parë, që besojnë në gajbijat, në fshehtësi dhe nga furnizimi që Allahu u jep, ata japin, dhe këta besimtarë që besojnë në librin e Allahut që i është pa Muhammed alayhis salam, dhe në librat e më parëshëm, besojnë në ditën e gjikimit, ulai ka la huden min rabbihim, këta janë ata të udhëzuar. Këta janë besimtarët e udhëzuar. Për të qenë i udhëzuar, duhet që të jesh besimtar i fortë në këto që i ceka para praktikisht, po ulaike humul muflihun. Kur ti je udhëzuar, do të jesh edhe i shpëtuar si në këtë botë edhe në botën tjetër. E lutim Allahun xhaneshanu që të jemi të paluhatshëm në këtë drejtim dhe në këto besimet tona që i kemi në zemrat tona, në shpirtrat tona, dhe gjithmonë të jemi praktikues i asaj që ne besojmë dhe që ne duhet ta praktikojmë në jetën tonë të përditshme. Dhe bëkamet për namazin e natës.